Dekorata Opshinoti jepet veprimtarit që është skontarit Zotit Bisim Elçani. Ata që kanë mundësi me bo diçka, do të ishte mirë me bo diçka konkrete për ndryshimin e fatit ti, në cilin edhe 25 vjetë pas zhdukjes me dhunë nga ona e forcave speciale dhe servisë ende nuk di më zë për fatin e ti. Me gjithë atë, ne sot shënojmë ditëlindjen e 81, sepse Opshin Hoti ka vetëm ditëlindje. Dhe pavarësisht sa jemi ne sot këtu, Opshin Hoti mbetet i mandër ndërsa ne jemi të gjithë të vegjël. Në këtë mënyrë ai mbante lidhjet me njerëzit e tij dhe me popullin e tij, duke transmetuar porosi me fjalë me pemë e me veprime konkrete. Ishte për një veti më të avancuar politike dhe punonte në këtë drejtim. Pavarësisht se u pengua, u izolua dhe u etiketua në mënyrat më banale të mundshme, megjithatë mendja dhe pikpamjet e tij politike triumfuan. Edhe sot e kësaj dite janë mendime, ide dhe pikpamje triumfuese. Duke qenë i tillë, Opshin Hoti imponoi autoritetet vendosmëri dhe ishte kundër mistifikimit, idhujtarisë e ngritjes së individit në kult. Prandaj, sot jemi në hapësirat ku jetoi e punoi ai dhe ku i kaloi ditët e fundit të jetës në liri. Njerëzit vinë këtu pra dhe i bëjnë nderim një figure që pa dyshim është ndër me emblematikët dhe vizionar i dëshmuar. Ne vazhdojmë të jemi në luftë direkte me Serbinë, sepse ne ende përballemi me krimin tjetër që ata vazhdojnë me bëjnë sot, dhe që është mbështetja e krimeve të luftës dhe mbështetja e fatit të 1600 persona të zhdukur me dhunë, duke përfshirë edhe Opshin Hotin. Dhe gjitha këto krime, në dyrështë që ju e dini edhe më mirë se unë, sepse dhe jemi në moshë më mirë se unë, por jemi të vetëdijshëm dhe jemi të sigur nga të gjitha dëshmi që janë bo të gjitha në mënyrë të organizuar nga pushtetit sërb, dhe dhe nga pushtetit Beogradit, për mes pushtrisë dhe policisë së saj. Pra ndaj, kur themi në media dhe ku do tjetër që ne kërkojmë arkivat, ne kërkojmë dokumentet, ne kërkojmë informatat nga Serbia, ne i themi sepse i di që i kësojmë, jo që amendojmë që i kësojmë, por Beogradit vazhdan të bëjë edhe një krim të dy fesh dhe tre fesh, duke i mbajtë të mshefra këtë dokumente dhe mos në i zërvoj neve, që të nga shërbenin vetëm në zhvarë dhe në fatit të kjo personat.